Mercenarët e mbështetur nga Kremlini të punësuar nga grupi Wagner janë zhvendosur drejt Ukrainës lindore. Imazhet e qarkulluar atë hënën tregojnë një ushtar nga ushtria private në hije duke e qëndruar përpara hotelit Parki në Donjetsk. Ushtari mban një AK-15, një pushk sulmi të përdorur nga forcat speciale ruse dhe mban kafkën e qeshur të simbolit Wagner në uniformën e tij. Fotografia u publikua nga Semyon Pegov, një korrespondent i luftës pro-Kremlinit i cili ka qenë i përfshirë me forcat ruse në Ukrainë. Wagner është një milici private e drejtuar nga Yevgeny Prigozhin, një nga aleatët më të ngushtë të presidentit Putin. Ajo funksionon si një degë shtetit për t'i ofruar Kremlinit një mohim të besueshëm për aktivitetet me të cilat nuk dëshiron të lidhet. Motoja e saj thuhet të jetë vdekja është puna jon dhe biznesi është i mirë. GRU, inteligjenca ushtarake ruse, përdor Wagnerin si trupat e tyre të operacioneve të pista të mohueshme, tha Philip Ingram, një ish oficer inteligjencës britanike. Fakti që ata po përdorin AK-15 pushkën e re sulmuese të Spetsnaz është një tregues i qartë se ata janë duke u kontraktuar dhe komanduar nga forcat speciale ruse. Parkin, ku ishte fotografuar luftëtari Wagner, është në pronësitë Radisson dhe deri vonë ka shërbyer si zyra e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, një organ i njohur nga OKB. Burimet britanike të inteligjencës raportuan javën e kaluar se grupi Wagner ishte vendosur në Ukrainën lindore pasi ushtria e rregullt ruse pësoi humbje të mëdha. Më shumë se 1000 mercenar mendohet se kanë mbërritur në vend së bashku me komandant të lartë, than burimet. Forcat ruse po vazhdojnë të konsolidohen dhe riorganizohen ndërsa rifokusojnë ofensivën e tyre në rajonin në Donbasit në lindje të Ukrainës, tha sot Ministria e Mbrojtjes. Trupat ruse, duke përfshirë mercenar nga kompania ushtarake e private ruse Wagner, e lidhur me shtetin, janë duke u zhvendosur në zonë. Preteksti i Moskës për luftë mbi bazën e denazifikimit minohet nga prania e forcave Wagner për shkak të lidhjes së gjatë të trupit me politikën fashiste. Dimitri Utskin, një komandant i lartë i Wagner dhe ish oficer i Spetsnaz, mendohet të jetë një neonazist. Vitin e kaluar u shfaqën imazhe të një burri që supozohej se ishte Utkin, i veshur me tatuazhe Waffen-SS në shpatull dhe një tatuazh Reichsadler Eagle në gjoks. Prigozhin, 60 vjeç, njihet shpesh si kuzhinieri i Putinit për shkak të kontratave fitimprurse të hotelerisë me Kremlinin. Wagner është akuzuar për kryerjen e mizorive brutale të kryera në emër të Kremlinit në lindjen e mesme dhe Afrikën subsahariane. Në janar, mercenarët e grupit besojnë se ishin përfshirë në një masakër të 300 civilëve pranë Brias, një qytet në Republikën e Afrikës Qendrore. Prigozhin po përdor gjykatat angleze për të paditur Elliot Higgins, themeluesin e websajtit investigativ Bellingsat, që ka zbuluar shumë nga operacionet e tij të fshehta. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.